Përkundër qëndrimeve të zyrtarëve qeveritar që shprehen optimist se ndryshimet kushtetuese do ndodhin, opozita nuk ndanë ende këtë mendim. Lideri i VMRO-dhe Pomënes Ristian Mickoski, duke komentuar deklaratën e fundit të kryeministrit Dimitar Kovacevski rreth kësaj teme, tha se ajo është retorik për qëllime politike dhe se nuk paraqet gjendje reale. Mickoski ende nuk është i bindur se ndryshime kushtetuese nuk do të ketë dhe partia e tij mbetet e fokusuar në zgjedhjet e ardhshme dhe pret fitore bindëse në dy cikle zgjedhore vijuese presidenciale dhe ato parlamentare. Optimizmi i tij për mua është politik bërje, sepse në atë mënyrë mendon se do t'i mbajë të mobilizuar sadopak ato pak persona që mbetën në shtabet e LSDM-s, se ja vetëm sa nuk ka ndodhur ato ndryshime, deklaroi Ristian Mickoski, kryetari i VMRO-dhe Pomënes. Mickoski madje thotë se ndryshime kushtetuese nuk do të ketë as në këtë të ardhme, kur sipas tij VMRO-ja të jetë në pushtet, nëse nuk ndryshojnë rrethanat në raport me Bullgarinë. Kanë kaluar më shumë se 15 muaj duke përsëritur të njëjtën gjë se ndryshime kushtetuese në diktatin bullgar nuk do të ketë. Por nuk do të ketë as në të ardhmen dhe VMRO-dhe Pomënes-ja kur do të jetë në qeveri, nëse nuk ka ndryshim të rrethanave, nëse nuk shohim ndonjë progres i cili do të jetë pak asimetrik të paktën, sepse tash është tërësisht simetrik. Përgatësisht është tërësisht në drejtim të kërkesave bullgare, ndryshime kushtetuese nuk do të ketë, thot Mickoski. Mickoski kërkoi nga Kovacevski të embrojë persona të cilët do të jenë të gatshëm të diskutojnë për datat e mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare, sepse si shta i Kovacevski sillet frikacak, sepse vazhdimisht i ikën temës së zgjedhjeve, takimet e liderëve dhe debateve.